Po ç'kjo është tek, nëse do kisha gjyshen gjallë. Qar? E do ishte gjyshe të shpje ime, nuk do ishte vajza. Mm-hmm. E i thoshe, sa vjet jeni këtu? Do thoshe, jam unë, jam me djalin, me nusën edhe me vajza. Jam katolike. Po, qa besimi ke? Jam katolike. Që do të thot, gjyshe ime, merë një vendim për ne tre tjerë, që ajo është ka qenë katolike, për ne tre tjerë në thot katolik. Ishte një të gjë për muslimane, tjetër. Mund t'a pyes sa vetë banon një shtëpi, tregon sa vetë banon, po ndoshta 4 vetë për e tyre kanë ikë jashtë. Dhe ata janë me dokumentat pa rregullta, akoma vazhdojnë duke qenë pjesë shtëpisë. E kuptoj. Pra do të thonë, unë mendoj që ka diçka e cila çalon në këtë sens, duke e marrë nga eksperienca ime personale dhe nga bisedat të cilët janë bërë, që kemi bërë pasi... Po mirë, marrë zgabimi ka. Pa tjetër. Por a është kë marrë shka që malë? Kjo është kjo problemi, kjo është ajo cilë më mendoj që duhet gjithë, dhe në qofë se duhet gjithë, thash, përgjigja e censit nuk duhet len në dorë të askujt përvese personit individ. Pra, nëse unë duhet të deklaroj, duhet individualisht, pra duhet të gjej shteti mënyrën se si njerëzit duhet të deklarojnë, jetojnë në Shqipëri, nuk jetojnë, ça përkatësi fetare kanë edhe ça s'kanë. Mendoj që jemi në kohën e elektronikës. Kjo individualisht do të vijë pak pastorin, se nuk pra, s'ka fol fare. Pra, do të thonë ne jetojmë në kohën e elektronikës që është shumë e mundur mendoj unë që në të ardhmen e afërt kjo gjë të bëhet më e saktë. Pra, kushdo në një celular mund të ketë një aplikacion ku ai apo ajo vet ai, pra të ketë edhe një me anë të ID-s vet që din që e ke thënë nëpërmjet aplikacionit. S'ka nevojë më të ardhë kush më atë dera shtëpisë. Dakord, por pra do të thonë unë mendoj, po flasim për një pjesë popullsisë që e përdorin celular. Po, ne kishim ti e testove dhe edhe gjatë pandemisë kisha familje të cilat nuk kishin dot një celular që fëmia e tyre të studionte. Fal mirë. Domethënë nuk bashkohen pjesërisht, fal Flori. Mundet që të bëjmë një unë po them që është e mundur që kjo gjë të bëhet. Pra, nëse të gjithë familja nuk ka një person i familjes ka sot celular që do të thotë në një aplikacion që ta bëhet shumë e lehtë aplikacioni, nuk ka nevojë me qenë i komplikuar. Ti ke sot në botën perëndimore. Qartë, pastor, pa nuk e ke këtë problem sot edhe tek votimi elektronik? Po e bëj një krahasim shumë të thjeshtë. Pra, ne kemi një mungesë përgjegjësie tek individi. Pra ka një lloj mosbesimi, mund të ndodh. Ky është një koment, për shembull, që edhe ka ndodhur më përpara se ne kemi parë tek letra. Mund të ndodhë që dikush, nesër pas nesër nga komuniteti fetar dhe jo vetëm, kushdo mund të çojë dhe thotë: kam parë një familje që ka votuar një person, ka votuar, pra ka bërë sondazhin një person për gjithë familjen. Pra mund të jetë edhe një lloj përgjegjësie që po gjithashtu. Më fal, pra ne duhet ta kemi një lloj përgjegjësie edhe tek individi. Tani, nëse do flasim për këtë, pastaj është një problem shumë i madh që ne jemi të prirur që ti manipulojmë çdo gjë. Pra jemi të prirur edhe për censin, unë herën e kaluar kam thënë nuk do e besoj që do jeti pa manipuluar, jo qëllimisht. Po për shkak të edhe indiferentizmit të njerëzve apo mos përkushtimit atyre që kanë bërë censin, do të thonë ka qenë në biseda që kemi bërë, do të thonë njerëzit që e kanë bërë këtë disa, nuk po them gjithë, kanë qenë të bësh një punë për të ballë dhe nuk kanë qenë shumë të përkushtuar në këtë punë, që do të thotë hajde ta kryejmë këtë gjë. Nuk mendoj që nuk këto janë defekte të cilët herën tjetër duhet bën. Për shembull, është shumë e thjeshtë, mendoj unë. Ne kemi student të cilët janë të mirë shkolluar në Shqipëri. Po. Në Britaninë e Madhe, ti kur shkon për të numëruar votat, nuk i numërojnë anëtarët e partive. Janë studentë të fakulteteve dhe universitetet ndryshme të cilët janë të ftohtë në politikë. Ata shkojnë dhe të numërojnë votat. Që pun ka partia, filan partia, ne akoma në vazhdojmë, pra duhem pa tjetër kë frëmën. Pra ti mendojnë që duhet ndryshoj pak frëmën. Pa tjetër, sepse në qofë se ti e bën me njerës të shkolluar, pra të mirë ditur si që janë studentët. Po ju thatë të redakur që kanë shtektuar këta. Po të një qofë se atër e lërë farë. Lërë farë. Duhet të ambyllim. Duhet të ambyllim. Normal që komunitetet fetare, po, komunitetet fetare kanë përgjegjësi. Unë po themi, pa e marë personalisht, kur erdha ai po themi që më pyeti, që lova unë, po themi në shtëpi, por realisht ata që duhet të jenë, po themi, si që ceku, pjesërisht jam dakord me pastorin për këtë, por jo për pyetjen individuale, sepse kjo është tepër e vështirë të bëhet, por spako të evidentohet krye familjarët.
Pra ai që pyetet në shtëpi, janë krye familjarë. E kuptoj.